zjarri dihet që është një largësi prapërsisht 2 kilometre nga fshati i larg. Është një teren shumë i vështirë për ne si zjarr fikse të futemi nga ato terene, është një teren malor siç edhe shifet. Bëjmë përpjekjet tona që të jemi në kryetet e tyres. Mbas gjitha ative thirjeve të qytetarve dhe drejtorisë rajonale për menaxhim me kriza, që ne si zjarr fikse të aktivizohemi dhe të jemi aktiv gjatë shuarjes këtij zjarri. Duke pat parasysh që ajo është një pjesë e cila mbulon malin Shar, kështu që drejtoria për menaxhim me malin Shar duhet të jetë në kryetet e tyres dhe të menaxhon me atë situatë. Gjithashtu drejtoria për mbrojtje dhe shpëtim, drejtoria e pyjeve, kështu që për momentin në shuarjen e zjarrit janë aktivizuar drejtoria për menaxhim me malin Shar edhe zjarfiksit e Tovës. Nuk kemi ekipe tjera nga gjithë këto drejtoritë tjera të cilët duhet jenë aktiv në shuarjen e këtij zjarri në përmasat të mbaja që dhe shifet nga qytetit e Tovës. Nga qendra për menaxhim me kriza kemi kërku që të aktivizohen helikopter dhe avion të cilët Republika e Maqedonisë së Veriut i posedon. Mirë po deri tash kemi aktiv vetëm një helikopter i cili gje ishte në teren, edhe sot nga mëngjesi me kërkesën time, për shkak se zjarri merr përmasa më të mëdha, për arsye se kemi lënë gjekse që hudhet nga një pjesë e sipërme dhe hudhet poshtë, pastaj na shpërndahet zjarri në shumë pjesë tjera. Kështu që helikopteri keni parasysh është 3 orë gjysë fluturimi i tillë, pastaj duhet pauzon. I bëj thirrje drejtorisë për menaxhim me kriza, të cilët posedojnë 3 aeroplan të tillë që të na ndalen në ndihmë në këtë rast. Arsyeja është për të mirën e përgjithshme që ta ruajmë natyrën. Është një vend shumë i ashpër malor. Edhe qytetarët e fshatit Sellës të jenë të sigurt se zjarfiksit e Tovës dhe jenë të parit në mbrojtjen e pronave dhe jetëve të tyre.